Mos harroni të bëheni pjesë e infoalë, thjesht kliko subscribe. Emocion i rrallë, Rama shoqëron Zahon në ditën e parë të shkollës. Sot të gjithë nxënësit kanë nisur ditën e parë të shkollës, ndërto edhe djali kryeministrit Rama. Zaho shkon në klasë të parë dhe për kryeministrin ky është një emocion i rrallë. Kështu shprehet Rama në postimin e fundit në rrjetet sociale, ku shfaqet Zaho duke shkuar në shkollë, me çantë dhe një buqet me lule në duar. Dita e parë emocion i rrallë. Zoti bekoft të gjithë fëmijët që sot nisën shkollën dhe i mbrojtë gjithnjë bashkë me prindrit e gjyshrit të tyre të bazëvendësueshëm. Dashuri, shëndet e gëzime paqin gjithmonë, shkruan Rama.